duke u futur. Policia po përpiqet futet ta marrë me dhunë. Policia është brenda. Po çfarë po të gjetën droja ishte tani mund të ketë përplasje më pak. Jo më këtej gjalli, me këtej më këtej gjalli, me këtej më këtej gjalli. Qa do bëjnë, do edhin gazë? Dhe nga njërja kërësore, jo nga nësorja. Se tani... Elona, bëj telefon kastriotit, bëj në gjë nga jashtë, se por ri aty jashtë. Të bëj diçka nga jashtë, dhe proj në i farë mënyrë, nuk e di. Ervini, Martini, kush janë jashtë? Po, po, normalisht. Konfiduar pa shkëni në dërëmi? Po janë aty brënda janë policë dalonë. Po më falë të kalën që. Se jam e faqen aliancës, më falë një... Falë se jam e faqen... Ah, vërë të faqen. Thank you.
Ka pyetë, kush është Sandri, ka shto, ka ministri jonë.